Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po takohemi sonte sërish së bashku për të ndarë me ju disa video. Gjesti ka publikuar disa gjëra nga fshati i tij, do me thënë të shkosh ku të shkosh, të bësh çfarë të bësh, të kalosh si të kalosh, përsëri nuk ka me fshatin tënd, përsëri nuk ka me vendlindjen tënde dhe pikërisht Gjesti ka nxjerrur disa video teksa po kënaqet dhe po argëtohet me vllaun e tij të vogël. Në një motor me katër goma, Gjesti po kënaqet në Pavlan, po e shijon pafund. Po e heqën të gjitha të mallin për gjitha të muaj që e ka marrë për Pavlanin dhe po argëtohet me motorin e tij me vllaun e tij. Një natë para Bajramit, në natën e Arifes, ashtu siç i themi ne, Gjesti po kënaqet pranë familjes. Shikoni video që ai ka publikuar në rrjetin social Instagram.